Grit, jo vetëm për këtë ditë, po edhe për shumë ditë tjera. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Unë këtë muaj e shoh si muaj historisë së gruas, edhe ju uroj gjitha grave edhe femrave. 8 marsin. Po, kemi me fol pak a shumë edhe për Have and Hope Kosova që edhe aktivitetet të ndryshme që i keni, po ndalimi pak vitë shkurtimisht tek historia jote. Sa ke pas fështirë është ta që për ertë parë me fol për rastin tënë, por në të njëtën ku me qenë për kra grave që janë duke luftuar dhe vazhdojmë me luftu kundrejt së mundjes kancerit? Për ertë parë, këtu para teatrit këm dalë dhe këm fol, këtë trupi mu ka dridhë. Nuk ka qenë let, nuk është let, normal, mirë po, po të vjen një forcë edhe Zoti po të ndihmon në çdo send. Une ju mbështetem Zotin edhe tash ja ku jam këtu, me juve. Ja ku jemi bashk, po ecim lirshëm, po e festojmë, po them lirshëm këtë festë të 8 marsit, po jashtë ta krejt kësaj kemi shumë diskutime se a është ditë për të festuar, a është ditë për të protestuar, qysh është në përgjithësi datën 8 mars, Anisa? Une për atë e si ka, pasi vetëm që ka mbet si 8 mars, une marsin po e marë prapë si muaj historisë së gruas. Një grua është heroin jo vetëm se e kalon një sëmundje, mirë po është heroin në çdo aspekt, si në shtëpi, si në punë, si në për çdo sfida të ndryshme të jetës vetë që ka kalu. Gruaja për mua është një gjë i shenjtë. Një imazh do thoja unë. Kur jemi te kjo pjesa historive, thash mirë që kemi datë të tilla, ditë të tilla, dhe pse ti vazhdimisht e ngrit zonin që secila gru me qenë fortë edhe përkundër çdo sfide që kemi te kalu, po sa të kanë bë edhe më të fortë ty krejt të sfida që i ke pas. Me qenë është një mesazh edhe për shumë gra të tjera që nuk e kanë ndjekur rrugtimin tënd, po besoj që jo vetëm kjo sëmundje, po secila sfidë në jetë na forcon edhe na jep një mesazh shumë e dashur edhe më shumë jetën. Se cila sfid, ndoshta nuk më ka bo ma të fort se sa sfida e fundit që këm pas para qabone. Që këm pas para gati 6 viteve, që mi ka hap syt edhe jetën tash e shokrit më ndryshe. Vetëm ta dini që jeta është shumë e mirë, ka shumë gjëna për t'i përjetuar, nëse nuk i kemi përjetu ose nëse nuk i kemi kalu disa gjëna. E dim që në çfar kohë jemi t'u kalu, mirë po prapë se prapë ne të kthehemi ka vetja, edhe mas pari ta duajmë vetën, nëse ne nuk e duam vetën, atëherë nuk bën me pritmën a deshtirë në fakt. Absolutisht, edhe nëse vetës nuk i japim motiv, pa marë parasysh që nuk jemi vetë, edhe dikush tjetër mundohet me na motivu, është një zero nëse ti vetë nuk i jep vetës vullnetë dhe motiv. Po, në fakt, nisë shumë mirë me pjesën që e cike që është historie gjitha grave në kjo këtë 8 mars, po dhe shumë ditë tjera. Dalim pak të këtë të këtë OJQ-ja ku ti e pjesë dhe je zë i shumë grave që janë edhe pjesë e OJQ-s juj. Pse pikrish me këtë emër, Have and Hope, Kosova, po edhe në fakt, qëka kemi me pas sëtë në kadrë të kësaj dite, po besoj që startin e keni të onkologjia, pa tjetër? Po, Have Hope, emrin e kam blen, apo kam shpresë, për arsye se shpresa më kam bajtë, shpresa më ka pru tadesh këtu ku jam, edhe gjithmonë shpresa vdes e fundit. Kjo është edhe arsyeja e emrit shoqatës. Sot do t'jemi në onkologji, si këto 4 vitet e fundit që shkojmë edhe i vizitojmë pacientet. Sa do kudo, men nga një lule edhe një kartolin, ja urojmë 8 marsin, pasi që vetëm kam betë dita e 8 marsit. Unë e gëzona kur i shoh buzëqeshjet në ftyrat e pacienteve, edhe kur ju them, para disa viteve unë kam qenë në vendin ku jeni ju, ndalin edhe më shqyqojnë,
Ti ke qenë, po unë e kom qenë, edhe ju them, vitin e ashtrëm e festojmë bashkë. Bashkë, sa mirë. Fakt shumë mirë që keni iniciativat të tila, edhe të përgëzoj shumë. Faleminderit që gjithmonë e ke ngritë zonin për çdo kaos të mundshëm edhe për çdo sfidë, po edhe mbi gjitha që e ke treguar historinë tënde, sepse nuk është as pak e lehtë për me tregu një histori të tillë, që kam mbi gjithmonë historinë tonë. Kaç kishim nga këto minuta, po të falenderoj shumë që ishe pjesë e jona, edhe që në këtë mëngjes, në këtë ditë të 8 marsit, i dhe disa copëza mesazhe shumë të rëndësishme. Faleminderit për juve, shumë për ftesën. Në fakt tani